Përshëndetje ndjekës të Kornica Pikal, rikthehemi në studio me ikonat e sportit shqiptar. Unë sot kam të ftuar zotin Edmond Dosti. Përshëndetje zoti Dosti, ju jeni një nga ikonat e Partizanit, ju që keni shkuar titullin e fundit nën kampion, të titullit nën të kampion në vitin 1993, një vit i largët, po që Partizani juaj e riktheu sezonin e kaluar dhe tashmë ju keni gdhendur ato emrin tuaj në listën e gjatë të shënuesve të Partizanit që datohen që nga viti 1926. Por për ta nisur bisedën me ju, unë duhet të dija, më thënë, thjesht ka ndikuar pozicioni jot i shpis afer klubit Partizani që ju u bët një ikonë e Partizanit, apo kam pasur ndikim tjetër kush? Faleminderit për ftesën, kjo është e vërtet që unë shpinë time e kam pasur në gjithë me klubin e Partizanit dhe pa dyshim edhe kjo ka ndikuar shumë që unë u rrit aty, u stërvit aty, edhe bëra tifoz i Partizanit, por edhe lojtar për ekipin e Partizanit. Por të rikthyer që nga fëmijëria, si ndikoi, si ishte ajo shkëndija e parë, sepse mund të kishe bërë një sport tjetër ose mund të kishe bërë artist, po pse pikërisht futbolli? Si gjithë fëmijët e asaj kohe që ishte futbolli ishte numër 1, dhe s'kishte mundësi tjera për sport në atë kohë. Unë doja të ndosë gjithmonë dhe isha gjithmonë para shtëpisë aty, kur kalon profesor Qela, Besnik Qela, më shikon dhe më fton për një stërvitje. Në atë kohë bote të këfusha aviacionit. Në shkova me kënajsi, më thonjë dhe sigur bora një tip dhe asetoj në prove, pa i sa më pa më tha, se nuk vjenë dhe ajo ka qenë njësë ime drejt rrugtimit të futbolit. Ndeshja ju e parë, ose si thua është ftesa nga ekipi i paratrime, në cilë vit datonë? Kjo ka qenë me paratrit, ka qenë fatikisht në kam fillu futbolin 10 vjeqë me disa ikona që kanë me Lidhjo Panon, me Niko Frashi, me Yli Shehun, me kemë filluar bashkë futbolin, dhe ka qenë e suria jonë, ka qenë e vazhdushme të Partizani, që nga fëmiria, deri të paratërit, edhe deri të trit, deri të shpresat, kur unë atë vite, pastaj ndryshova dhe ekipë. Atë ndeshja juve me Partizanin e parë? Ndeshja ime me Partizanin, janë vite të tëra, flasim për ekipin e parë, apo për ekipin e parë? Për ekipin e parë ka qenë ndeshja me Beratin, ka qenë pjesë e parë 0-1, me në Sitani, jam futur në pjesën e dytë, sa jam futur në pjesën e dytë, kam shënuar gol, në basë 2-3 minutash, dhe kemi fituar ndeshjen 2-1, kam fyer ndeshjen, dhe që nga i moment, unë u bëna stafër të Partizani. Dhe për këte është një kënaqësi e madhe që më dha mundësinë profesor Starova, Bobi. Bobi, asaj kohë. Po para se të luani me Partizani, ju keni luajtur në kategorinë e dytë asaj kohë, me Laçin. Është e vërtet, ajo është piknisja ime më e madhe, sepse dihesh në atë kohë Partizani ishte vështirë në atë me ato lojtarë që ishin, nuk u dha shumë futbolistave, nuk u dha mundësia. Por dikush që unë mbajmë akoma mend që mu ka ndryshuar jetën, ka qenë Gjergj Taka. Indjeri Gjergj Taka që për mua ka qenë një ikon, a i më thoshte dosit i emeritot lojës të Partizanit, por mundësit janë shumë të voglat, provoj dikut që kosh dikun në vënd tjetër që të tregosh vetën. Dhe këshu ndolli, unë njësa drejt qytetit Laçit, kur për fatin tim të mirë kam pas një nga trenerët më të mirë në karierën time, Tit Maçin, dhe ishte viti që unë kam pas një karierë shumë të shkërqishme, kur duke të shënuar, jo vetëm 36 gola, por kam pas një qytet të tërë në bas vetës, sa dhe kësot e saj dite,
kanë respektin më të madh, më kanë bërë dhe nder, nderin e qytetit dhe jam këtij qyteti mirënjohës deri në fund. Ka një episod, në fakt, ndeshja juaj, profesimi juaj me Laçin, sepse ju në atë kohë ju kërkoj edhe Dinamo, por nuk shkuat. Ka qenë një moment një tension ndeshje. Është vërtet, është vërtet. Ka qenë ndeshja me Shijakun në atë kohë, kur erdhi dikush për të më parë në atë kohë që ishte profesor Begush Birja, ishte trajneri i ekipit të Dinamos. Dhe e kishte dalë emri që gol shënues, një pyk shumë e mirë, po vëluan me Kenin Laçin, erdhën, po për fatin e keq atë ajo ndeshje u kthy në një arenë gladiatorësh, ku ne që ishim në fush, edhe ato që ishin jashtë fushë, nuk ishte një ngjarje e këndshme për futbollin dhe nuk u pa diçka dhe unë vendosa që okay, unë do të vazhdoj vajtë se unë kisha premtuar këtë qyteti që më bërë atë që më bërë, më api rrugën faktikisht të karierës time dhe unë qëndrova deri në fund të vitit të Laçit, nuk u largova. Është edhe një dhën shumë pikante, le të themi, për kohën, sepse jeni i vetmi lojtar i grumbulluar nga ekipi kombëtar edhe pse luani në kategori 2. Do të them një sekret që po do të them para të parë këtu te ju. Unë jam jo i vetmi lojtar që kam qenë nga kategoria 2, kam luajtur për kombëtar, por kam qenë i vetmi lojtar që kam ndruar në një vit tre skuadra. Tre skuadra. Qofse do më lejoni ta tregoj. Ka qenë viti kur unë një vit më mbrapa unë nga që fitova emër vajta te Dinamo në Grumovim në Pogradec, po nuk më pëlqeu ambienti, më thon drejtën aty dhe u shkova, ka qenë në Kruj me trajnerin Ilir Dorasi, se është për me të ndjerin trajnerin Ilir Dorasi, ku për në gjysë fazë shënova 14 gola. Dhe në këtë kohë ka qenë ndeshja e fundit që ne do luajmë, kam qenë Gjirokastër dhe shkoshim për në Vlorë për të lozur, kur ka ardhur kryetari i komitetit ekzekutiv Petraç Kalemi me armën e vet, më ka thënë duhet vish urgjentisht ndaj se ka ndodhur ato, kanë thënë ose kthehet dosi të Laç ose ne do humbim uzinën në erë. Në atë kohë, po është e vërtet kjo. Episod shumë... Dhe më sodhi me ndeshë, në më sodhi në Laçë, kërë në lujta dhe tre ndeshë, kam shënua disa gola, mbi 90 gola, ato tre ndeshë dhe fundit, dhe mbaroj faza e parë, dhe unë ju luta, më dhëmë gjithë qytetit dhe që unë duhet të thejmë të Partizani, se aty e kam shpinë, për atë dhe po, aty e ke lejnë që kështërishë, sepse ti jeton aty dhe ke ti. U ktheva te Partizani, ishte ai episodi që tregova pak më përpara me Beratin, ishte që ndeshja e parë, kur dha ti shënova 14 gola, kam shënuar domethënë në një sezon 28 gola plus 10, domethënë vetë 38 gola kam bërë në kampionat shqiptar aktiv për një vit, edhe tre skuadra të ndryshme. Po ajo përzgjedhja juaj nga ekipi kombëtar, si erdhi? Ishte shumë e vështirë, nuk kemi parasysh që akoma ishin aktiv shumë figura të futbollit shqiptar dhe si ka mundësi që një lojtar i kategorisë 2 të pikaste? Unë ka qenë Agron Sula, ndjeri Agron Sula që ka qenë trajner i ekipit kombëtar, ai ka parë disa ndeshjet e mia. Ku më afroi, më boni ftesën që unë më afroi që unë të luaj për ekipin kombëtar. Edhe ndeshja ime e parë me ekipin kombëtar ka qenë në Patra të Greqisë, një ndeshje miqësore ku më afroi më dha mundësia. Po ka qenë golat e mi, ndeshjet e mia, vlerësimi që pata nga ky trajner që mora dhe ftesën. Për të arritur titullin e kampionit vitin 1993, në titulli parafundit i Partizanit. Ishte viti më i bukur të i Partizani që i mora të gjitha kupat, nuk lam gjë pa fituar të vit. Unë për gati 2 vjetë e Partizani ka fituar 2 kupa republike, ka fituar kampionatin si kampion dhe edhe goleshnuesi më i mirë i Shqipërisë.
Gola Shënuesi me 21 gola. Atë por këtë duhet ta theksoj, 21 gola me 4 ndeshje me ëngët pa luajtur edhe pa gjuar asnjë penalti. Domethënë ka gjetur të gjitha golat që kanë nga momentet e lojës. Ndoshta kjo spikatje me titullin kampion me Gola Shënues erdhi prandaj edhe transferta për në Kroaci. Ishte një menaxher nga Kosova në qeverinë e Çiu, ku më afroi mua dhe Judi Sheut një ofertë për në Kroaci. Ishte vështirë për ne sepse ishte momentet e para që ne liçim nga Shqipëria në tjerë. Ne kemi shkuar me gjithmonë, nuk besoj mund të kemi dalë të tjerë, por besoj nga të parat që kemi dalë me valizhe me kostume, jo kështu klandestin, po me kontratë rregull. Kam ikur në 4 janar të 1994-s, unë, Ylli Sheu dhe Adrian Elia, kemi shkuar të tre bashkë në qytetin e Kroacis. Pastaj unë luajta për 6 muaj në Kroaci dhe fati im i mirë që unë luajta shumë mirë atje, shënova shumë gola. Erdi oferta nga Slovenia, ku unë shkova për luajta për ekipin më të mirë të Slovenisë, Olimpia Ljubljana, kur kam luajtur me 9 lojtarë të ekipit kombëtar sloven, që në atë vit morëm pjesë edhe në kampionat botëror dhe 2 vjet më mbrapa dolën edhe në kampionat evropian. Ndërkohë, kjo karrierë, po fal për veten vetë do të thojë që në atë vit kam shënuar mbi 22 gola. Mbi 22 gola. Po 22 gola. Edhe besoj që unë dhe Bozgo ka qenë kemi luajtur bashkë të dy, edhe nuk besoj që i ka shënuar njëri tjetër lojtar shqiptar që ka luajtur jashtë Shqipërisë që të shënuar kaq gola. Patjetër. Ndërkohë ju ftesat nga kombëtarja vinin asaj kohe fal ekipit paraqitjeve që bonin me Olimpia Ljubljana. Është vërtet, ne kemi kam luajtur. Do të jap një, do të tregoj një aspekt që shumë e bukur për mua, sepse në vitin 94 ekipi sa në atë kohë sa kisha vajt, kisha 2 javë që kisha shkuar në për Olimpinë të luaj. Olimpia lutte me Levskin e Sofjes. Në qovë se të kujtohet, në 94 ka qenë ekipi kombëtar i Bulgarisë ka dali treti në botë. Po. Dhe 7 lojtarë të kombëtares losin për këtë ekip. Sirakov i madh, qofse e di. Dhe kemi luajtur në ndeshjen e parë, ku me ndoshin ne se sa do humbim, nuk me ndoti njëri për të fitore. Ka qenë ndeshja më e bukur, një nga më të bukurat që dhe kam shënuar 3 gola. 3 gola unë, 2 gola si Rakovi. Kemi fituar 3-2 dhe mbas 2 javësh kemi fituar 2-1 në Sofje dhe aty ku u kualifikuam pa tjetër, po aty ishte atë ajo nisma ku u spikatë dhe më kërpun edhe për më ekipin në kombëtar. Ekipin në kombëtar dhe Austria. Edhe Austria, ekipit austriake ishin shumë të interesuar në atë kohë për mua. Më thënë, ju luajtët për Olimpia deri në 3 vjetë kam luajtë. 3 vjetë? 3 vjetë. Dhe ndryshe nga shumë futbolistë që rikthehen me linja për mbyllur karrierë, ju vazhduat në Austri dhe derisa dhe sot jetoni atje. Vendosa që jetën time masi ka qenë edhe fat, se unë nuk punisa nga për të larguar me Shqipëria për më suksesuar. Po e curia jetës edhe më detyroi duke parë dhe gjitha kushtet e mira dhe gjitha dhe u detyrova ose pranova ato kushtet e jetës për të vazhduar jetën time edhe në basë futbolit në Austri, ku jam shumë i knaqër, jam shumë i lumtur. Edmond Losi, keni provuar në njerë të bëni rolin e trajnerit? E bëj për nga televizori shumë merë dhe e bëj me bëriktet. Nuk jam një njeri që... Unë jam një njeri kritik në momentet e duar dhe për të mirën futbolit. Kam dëshirë të bëj, por kënaqësia më e madhe është të punoj me fëmijët. Me fëmijët, falë Zotit, unë kam dy çuna, Mateon edhe Edsonin, që shpresoj dhe besoj. Faleminderit. Që nuk do t'i detyroj, po njëri nga ata të paktën vazhdoi karrierën time.
dëshira më e madhe për mua është që punohet me talentet e futbollit, me talentet e Shqipërisë. Se shumë pak punohet me këta fëmijë për të cilë atë të ardhmen e futbollit shqiptar. Do të them vetëm diçka, Barcelona që është një nga, prandaj është një nga ekipet më të mira, ndër ekipet më të mira, ka një nga ato më të mira në botë, sepse trajnimet e ekipeve të moshave i zgjidh trajnimet më të mirë dhe më të pagurit. Gjë që këtu tek ne në futbollin tonë mungon. Dhe kjo është arsyeja që edhe mentaliteti pak që nuk më të rresh që unë të vi bëj profesionin tim si trajner. Për të ardhur në te titulli kampion i Partizanit, ju i keni qenë shumë aktiv, jo vetëm në rrjetet sociale, jo vetëm në media, por i keni qëndruar afër edhe klubit Partizanit, duke qenë një suport të jashtëzakonshëm për rritjen e titullit kampion pas 26 vitesh. Unë kam ndjekur Partizanin, kam ardhur Kastilja dhe edhe nga Austria kam fluturuar Kastilja për të ardhur për të parë ndeshje decisive të Partizanit, për t'i dhënë edhe pak moral ekipit përveç rrjeteve sociale që më shkruaj. Partizani, mas familjes time, është familja dytë dhe unë do të mbroj edhe do t'jem pranë saj dhe sa unë mos t'jem gjallë. Kam ardhur se kam parë një Partizan me gegën që po kërkoshe në atë moment. Çdo gjë funksiononte mirë. Funksiononte nga presidenti, nga drejtori, nga presidenti Demi, drejtori Rama, edhe profesor Skënderi, po funksiononin shumë gjerë, se cili po bënte punën e vet. Kjo për këtë arsye un pash që ky Partizan ishte viti i jon që ne këtë pritje të gjatë për 26 vjetësh do ta përmirësojmë me ardhin e me fitimin e kampionatit këtë vit. Për këtë kam qenë edhe unë kam pas sa herë SMS dhe të domthon Kurajo dhe ku ka Partizani ka unë kam thonë Skënderit ky viti ishte joni, ti do dalësh kampion dhe për këtë jam shumë i sigurt edhe për fatin e mirë u realizuan të gjitha. E mundos se unë falenderoj që ishin në studion e Konica.al dhe shpresoj që të kemi takime të tjera. Faleminderit, do ta bëj edhe herën tjetër me kënaqësi. Miku im. Të nderuar ndjekës të Konica.al, ne mbyllim edhe sot rubrikën me ikonat e sportit shqiptar. Ne do të shikohemi javës tjetër, deri atëherë, mirupafshim.